Tirana dhe Partizani, dy klubet e kryeqytetit që të premten zhvilluan ndeshjen derbi në stadiumin Air Albania, do të jenë të detyruara të paguajnë dëmtimet të shkaktuara nga tifozët respektiv në impiantin e ri. Ky ka qenë një nga vendimet e marra ditën e sotme nga Komisioni i Disiplinës në FSHF për afro 60 stolat e prishur nga tifozët. Komisioni gjithashtu ka marrë edhe të tjera vendime në lidhje me këtë ndeshje. Si Partizani, ashtu edhe Tirana janë dënuar me 200.000 lekë gjobë për sjellje të gabuar të tifozëve. Ndërkohë më herët, policia e Tiranës ka bërë të ditur se ka arrestuar një person, 26 vjeç, për shkak se në ndeshjen derbi hodhi fishek zjarre në fush. Ai është ndaluar për veprën penale, veprimet të dhunshme në aktivitetet sportive, ndërsa materialet i janë referuar prokurorisë së rrethit gjyqësor Tiranë. Policia ka njoftuar gjithashtu se së bashku me prokurorinë dhe stafin e stadiumit Air Albania, po hetohet për të vënë në pranga edhe personat të cilët kanë shkaktuar dëmtime në impiantin e ri. Ndërkohë për të rikthyer të vendimet e disiplinës, e bie në sy se për dhunimin e arbitrit Sokol Bebja në ndeshjen Shkumbini Dinamo, ende nuk ka asnjë vendim, por bëhet e ditur se është çelur një hetim disiplinor.